Pixi dhe shtamba magjike. Një herë një kohë, dy zana erdhën në tokë me një shtambë magjike. Ato kishin për detyrë t'i adhuronin shtambën magjike njeriu më të mirë në tokë. Por gjetja një njeriu të sjellshëm me një shpirt dhe zemër të pastër doli të ishte më e vështirë se sa e mendonin. A thua do të gjejmë ndonjëherë një njeri të përshtatshëm për t'i adhuruar këtë shtambë? Mikesha ime, ndoshta tani kemi ardhur në vendin e duhur. Shiko atje poshtë. Zanat pan Pixin, një vajzë të vogël të dashur e të këndshme, e cila kishte një zemër të pastër dhe të butë. Pixi besonte gjithashtu në mirësinë dhe pamirësinë. Për këtë gjë, Pixin e donin të gjithë. Ti mendon se mund t'ja japim shtambën kësaj vajze? A nuk duhet ta vëzhgojmë dhe të sigurohemi? Ke të drejtë. Ta ndjekim dhe të shuajmë dyshimet tona dhe më pas të marrim një vendim. Pixi shkonte drejt shtëpisë me qypin e rënd në duart e saj të vogla dhe nuk e dinte se lart nga rreth zanat po e shikonin dhe po e ndiqnin. Ndërsa po ecte, pa buz rrugës një grua të moshuar. Sapo e kuptoi se ajo ishte e etur, menjëherë shkoi t'i jepte ujë për t'ia shuar etjen. Zoti të bekoft, moj vogëlushe. Pixi, pasi i dha ujë gruas së moshuar, vazhdoi rrugën e saj për në shtëpi. Zanat lart u mahnitën, por ato ende nuk ishin të bindura. Jam e sigurt që pas kësaj Pixi nuk do mundte të ndihmoj askënd, pasi s'do të kishte ujë as për vete. Le ta shikojmë. Ashtu mendoj edhe unë. Më lart ta provoj pak. Pasi kishte bërë disa hapa, Pixi pa diçka që i theu zemrën. Ajo pa një qenush të lodhur dhe të etur dhe nuk mendonte të largohej prej tij. Përkundrazi, nxitoi ta ndihmonte. A u bindë tani? Mos kemi gjë tjetër për të parë? Asgjë për të parë, por diçka shumë të rëndësishme për të bërë. Ikim, shoqe e dashur. Zanat ishin të bindura në vendimin e tyre që shtampën magjike t'i adhuronin Pixit. Kështu që u shfaqën para saj. Pixi në fillim u tremkur i pa, por zanat i treguan asaj se kush janë dhe i bën asaj të ditur që shtampa magjike do i dhuroj e saj. Dhe pasi i than këtë, ato i adhuruan shtambën. Shtambë magjike? Po, kjo shtambë është me të vërtet magjike dhe ju jeni njeriu i duhur për ta mbajtur atë. Pse nuk i hidhni një sy qypi tën të zbrast? Pixi hodhi shikimin brenda dhe voilà! Uji në mënyrë magjike u ngrit dhe qypi u mbush plot. Po, Pixi, kjo shtamb do t'ju mbështes në mirësinë tuaj. Do të bëj gjithçka që do t'i kërkoni të bëj. Ajo do të sjell mirësi si për ju dhe për të tjerët. Do të jetë ndihma juaj e përhershme. Pixi u maqeps nga bukuria që rrezatonte shtampa dhe e harroi fare zanat. Por kur u kujtua për to, zanat ishin zhdukur. Në atë qast, Befas dëgjoj një zë të ëmbël. Pasi vështroj rreth e rrotull, kuptoj se ishte shtamba ajo që po i fliste. Përshëndetje, Pixi, nëna të zana ikën. Unë mendoj se tani duhet të shkojmë në shtëpi. A? Po. Eja të të tregoj shtëpin të ndë të re. Po, unë me zi po pres, nisemi. Pixi e çoi shtambën magjike në shtëpi dhe ua tregoi atë prindërve të saj të varfër. Por atyre, kjo ju dukej e pabesueshme. Kishin nevojë për një provë të aftësive magjike të shtambës. Kështu, shtamba filloi punën dhe të gjithë shikonin me habis se si përpara syve të tyre shpaloseshin aftësitë e shtambës.
dhe e që nga jo dit, shtamba u bë pjestare e familjes së Pixit. Dhe kështu, nga jo dit e tutje, magjia shtambës ndryshoi jetën e Pixit dhe të prindërve të saj të varfër. Por Pixi, së bashku me shtambën, ndryshuan gjithashtu edhe jetën e fshatit të saj. Shtamba magjike bënde gjithashtu edhe supë dhe lëngje, të cilat së bashku me frutat dhe perimet, Pixi i shpërndante në mesin e të varfëve dhe të nevojtarve. Çfarëdo që të pronte, ajo i shiste në treg dhe e parat i adhuronte të varfëve për të rregulluar jetesën. Dhe kështu, koha fluturonte duke përmirësuar çdo ditë jetën e Pixit dhe të fshatit të saj. Me kalimin e kohës, edhe Pixi u rrit, duke u bërë kështu një zonjush e re dhe e bukur, me një zemër të mirë dhe të butë. Ajo me dashuri vazhdonte të ndihmonte dhe të mbështeste nevojtarët. Fshati Pixit u bë një fshat model për të gjithë. Njerëzit në nevoj filluan të vinin nga larg për të zgjidhur problemet e tyre dhe për të mbushur barkun e tyre të uritur. Perimet e zjera dhe supa magjike e bërë nga shtamba u bën të njohura kudo për fuqitë e tyre shëruese. Pixi, gjithë supa dhe perimet kanë mbaruar, por në radhë kemi ende shumë njerëz të uritur që puna presin. Çfarë të bëjmë? Dëgjo, pse nuk shikoni dhe njëherë aroma e supës të sapo bërë erdhi deri këtu? Dhe po atë ditë tek shiste në treg, fati Pixit mori një kthesë të re. Kur dëgjoi për zhvillimin dhe madhështinë e fshatit të Pixit, një princ i ri i mbretërisë fqinje, i quajtur Noah, erdhi për të parë nëse ajo që kishte dëgjuar për fshatin ishte e vërtetë. Na falni princ, por nuk mund t'ju lejoj që të futeni në mes të njerëzve të zakonshëm, shumë e rrezikshme. A jeni më të qetë tani? Keni për të më pritur këtu, ë, derisa unë të kthehem. Princi, që tani dukej si gjithë të tjerët, shkoi të shikoi më nga afër. Kur sytë e princit ranë mbi Pixin, ai e kuptoi se ishte pikrisht ajo që mund të qëndronte pas kësaj gjëje. Ai u tërhoq menjëherë nga bukuria dhe nga dashamirësia e saj. Sapo Pixi kishte hyrë në shtëpinë e saj, princi shkoi dhe i trokiti në derë. Pixi e hapi derën dhe shtampa o hidhi prapa nga gëzimi, pasi e kishte kuptuar se çfarë po luante ai. Pixit i pëlqeu mënyra se si ky i ri i fliste me kaq dashamirësi. Pikërisht atëherë i ri u tha diçka që e tronditi Pixin. Çfarë? Ju dëshironi të ushqeni vetëm nga dikush që agjeron dhe ka stomakun bosh? Po, përse të duhet kjo? Dy arsye. E para, nëna ime është betuar para zanave që djali i saj do të haj vetëm nga dikush që agjeron për vete ose për dikë, kur unë të kem bushur 25 vjet. Dhe arsyeja e dytë, kur një person e ka barkun e tij plot, e ka më të lehtë që ai të bëj bamirësi. Bamirësia e vërtet është kur dhuruesi vet është në vështirësi, e megjithatë ai prap bën bamirësi. Shiko, nëse ti nuk mundesh, nuk ka gjë, do të shkoj diku tjetër edhe do të provoj fatin tim. Megjithëse sot, të them të drejtën, është dita ime e tretë pa ngrënë. Prisni. Do të agjeroj edhe sot edhe nesër gjithashtu, që ju të mund të plotësoni betimin e nënësuar, por edhe të rimerrni forcat përsëri. Edhe kështu, për dy ditë me radhë, princi qëndroi jashtë shtëpisë Pixit në një tent, ndërsa Pixi, duke agjëruar vetë, e ushqeu atë me gjithë zemër. Pasi mbaruan dy ditët, princi u përgatit të largohej, ndërsa Pixi dhe familja e saj ishin të gëzuar pasi ata kishin bërë një të mirë për të. Princi i ri, para se të largoj, bërë një pyetje dhe i kërkoj që vetëm Pixi t'i përgjigjej atij. A mund të më thoni pak, cila është gjëja që lë më shumë gjurmë në këtë jetë? Në këtë jetë, i vetëmi veprim që jeton përjetësisht
është bamirësia. Në këtë qast, princi u tregoi atyre se kush ishte ai në të vërtetë. Familja u befasua. Princi u në gjunjë dhe i kërkoi dorën për martesë Pixit. Familja e dha pëlqimin dhe shtamba magjike nga ana tjetër i dekoi duke festuar me magji. Pixi dhe shtamba e saj magjike, së bashku me princin Noah, shkuan të jetojnë në pallatin e tij. Unë që sot premtoj që shtamba magjike do të shërbejë në të dy vendet, duke e ndarë kohën në mes tyre për të mirën e të gjithëve. Dhe në të vërtet, Pixi së bashku me shtambën e saj magjike nisën të tregojnë natyrën e tyre të mirë, duke e ndryshuar dhe duke e transformuar edhe mbretërinë e princit. Ndërsa Pixin filluan ta duan të gjithë për natyrën e saj të hirshme dhe të sjellshme, dy nga ministrat e afërt të pallatit që kujdeseshin dikur për punët e këtij pallati, u bën siliqar dhe filluan të komplotojnë kundër Pixit për të shtënë në dorën e tyre edhe njëherë fuqitë që kishin pasur. Kë vajz, Pixi, ka zvogluar rëndësin dhe fuqin ton! Nësa jo që ndrën këtu, ne jemi përfundimisht të mbaruar! Pikërisht, edhe për këtë arsye, unë kam thurur një plan për ta nxjerrë atë nga ky pallat edhe nga jetët tona për gjithmonë! Më pas, ministrat vunë veprim planin e tyre. U takuan me princin në fshehtësi dhe ja helmuan mendjen për Pixin e pafajshme. Jo, nuk e besoj këtë. Pixi u merka me magjira të këqija për të më kontrolluar mua dhe për të më rrëmbyer në mbretërinë? E pamundur. Jo, nuk besoj asnjë fjalë nga këto që that. Princi jon i dashur, ne jemi të sigurt që po ta shihni vetëm me sy tuaj, do ta besoni apo jo? E jani pra, t'ju a tregojmë? Sigurisht. Unë besoj se princi kur ta shoh me sytë e tij, do u besoj ministrave të tij besnik. Atë ditë, shtamba ishte kthyer në fshatin e Pixit, ndërsa Pixi vet ishte duke u marrë me punën sociale. Ministrat e çojnë princin në zyrën e Pixit dhe i tregojnë atij diçka të shkruar që ishte fshehur pas një perdeje. Dhe kështu, princi nën presionin e ish ministrave të tij, vendosi ta dëbonte dashurinë e tij, mbretëreshën Pixi, nga mbretëria e tij. Pixi dhe princi, duke u ndarë nga njëri tjetri, i bën të gjithë njerëzit të qajnë e të qajnë. Ndërkohë që vetëm dy njerëz po festonin vërtet fitoren e tyre. Kjo gjë e bëri Pixin të humbiste interesin për gjithçka, për fshatin, për prindrit e saj, dhe veçanërisht për shtampën e saj magjike. Dhe pikërisht në atë çast, shtampa vendosi për herë të parë të bëjë diçka të rëndësishme, dhe këtë pa i thënë askujt. Atë mbrëmje, pasi kishin fjetur të gjithë, ajo fluturoi për në mbretërinë e princit dhe shkoi drejt atje ku të dy fajtorët po festonin fitoren e tyre. A? Më duket se pash diçka atje në mur. Oh, edhe ti tani, nga lumturia e ke. Po shikon do një ëndër të bukur, miku im. Nuk ka asgjë atje. Nëse je i uritur, ata, edhe më lërë mua, jam i pavajshëm. O, na lërë të ikim, ne nuk të kemi brasë që. Shtampa magjike që i kishte friksuar duke u kthyer në një përbindësh, u tha atyre të shkonin edhe t'i rrëfenin princit për mënyrën se si kishin komplotuar kundër Pixit të pafajshëm. Dhe nëse nuk do t'a bënin këtë gjë, do të kthej për sëri të nesën men. Ministrat e këqinj nuk ishin zgjidhje tjetër, përveç se të bënin atë që u kishte thënë shtamba. Ministrat shkuan dhe i rrëfyen princit veprën e tyre të keqe. Ai u zemrua shumë me ta, por me qënë se ishin dorëzuar vetë, princi, në vënd që t'i fuste në burg, i dëboj nga mbretëria e ti për gjithmon. Princi unis me një erdrit Pixit dhe i kërkoj asaj të kthej në palat dhe të jetonin për sëri bashk. Pixi e kuptoj që nuk ishte faj princit dhe u pajtua me të. Dhe kështu, shtamba magjike vazhdoj të bëj magji si gjithmonë. Në ndretimin e Pixit, gjithmonë me mirësjellje dhe me dashuri.